Për shëndetje miqë, mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisi një tavë me makarona, salcë dhe erza. Receta është e thjeshtë, e shpejtë, sigurisht dhe shumë e shijshme. I shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetrës. Këtu kemi 5-6 elpin hudhër. Janë hudhrat të vogla, nëse do ishin ato elpin të mdhenjë, atëre 3 elpin ishin mjaftueshëm. I shtypëm dhe i prem të imta. I vendosim në tikan. Do t'i shtojmë 50 ml vaj ulliri ose çdo lloj vaj tjetër që ju gatuani. Kjo varet nga mundësia ekonomike. I vendosim në zjarr. I lëm hudrat të aromatizojnë vajin. Në zjarr kemi një tenxhere me ujë që vlon. I shtuam një lugë me kripë, një lugë gjelle kripë dhe do shtojmë 500 g nga këto pastat. Janë këto guask. I vendosim në tenxhere, nuk e mbyllim plotësisht kapakun dhe do t'i ziejmë për 7-8 minuta. Ndërkohë vaji është aromatizuar nga hudrat, nuk i largoj hudrat, por i shtoj 5-6 lugë gjelle me salcë domate. I shtojmë pak specë të kuq të ëmbël. Do t'i shtoj dhe një lugë çaj me salcë speci. I jep ngjyrë, sigurisht edhe shije. I bëj një përzierje të mirë që gjithë përbërësit të bashkohen. Her pas here përzijej me dhe makaronat. Grinde salsa piper të zi. I shtoj një lukë çaj me vegeta. Vegeta është kripë me erza. 200 ml pana, pana gatimi, natyrisht. I përzijmë të gjithë përbërësit. Është një recetë e thjeshtë. Nuk ka kosto të lartë e gjithë kjo recetë nuk shkon më shumë se 2000 lekë të vjetra, plus për në Shqipëri. Te salsa shtojmë 2 lugë nga makaronat e zjera, 2 garushte të mëdha. I përzim të bashkohen të bëhet një salsa një trajtshme. Salsa filloj të vloj, atër bashkojmë të gjithë përbërësit. Shtojmë makaronat jo plotësisht të zjera. Do shtojmë salsën e përgatitur. E shplajmë pak dikanin. Pak ujë, gati gjysmë gote me ujë. Sipër do ta mbuloj me djath kashkavall. Gati 70 gram djath kashkavall. I grim pak piper të zi. Do t'i shtojmë një miks erzash. Për t'i dhënë dhe ngjyrë të bukur të kuqe do t'i shtojmë pak specë të kuq të ëmbël. Natyrisht speci e bën dhe të shijshme. Do ta pjekim për gati 15 deri 20 minuta në 200 gradë. Pjekja varet dhe nga furra juaj. Kjo është gjendja mbas pjekjes, është ende e nxehtë. Djathi ka shkrirë plotësisht, aromat vijnë të mrekullueshme. Për gati 15 minuta kjo recetë përgatitet dhe 15 minuta shkon pjekja. Për 30-35 minuta ne përgatisim drekën tonë. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.